Virusi nuk do të ja di për rregulla apo kufizime, do të largohet vet pas 70 ditësh, deklarata e profesorit që na habiti. Isaac Ben Israel nuk është ekspert mjekësor, por matematikien që thotë se analiza e shifrave të bëra në të gjithë botën tregon se rastet e reja të infektuara me COVID-19 nisin të rrudhen pas gati 40 ditësh. Gjithashtu sipas ti, statistikat e thjeshta tregojnë se virusi largohet pas 70 ditësh dhe në lidhje me këtë ai ka një shpjegim. Isak Ben Israel, drejtues i programit të studimeve të sigurisë në Universitetin e Tel Avivit dhe kryetari i Këshillit Kombëtar për Kërkim dhe Zhvillim, tha për mediat izraelite të hënën në mbrëmje se hulumtimet që ai ja kreu me një profesor të tij, duke analizuar rritjen dhe rënien e rasteve të reja në shumë vende të botës, treguan në mënyrë të përsëritur se ekziston një model i caktuar dhe numrat flasin vetë. Të mbyllësh pjesën më të madhe të ekonomisë për shkak të një virusi që po merr 1 ose 2 jetë në ditë është një gabim rrënjësor që i kushton padrejtisht Izraelit 20% të PDP-s së tij, deklaroi ai. Por më pas përgjigjen ai e mori nga profesori Gabi Barbash, drejtori i spitalit dhe ish drejtori i përgjithshëm i Ministrisë së Shëndetësisë, i cili insistoi se Ben Izraeli gabohet dhe se numri i jetëve të humbura do të ishte shumë më i lartë nëse Izraeli dhe vendet e tjera nuk do të kishin ndërmarr hapat që ata kanë marrë aktualisht. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.